Dashi. Sot, energjia që të ndjek është si një rrymë e fuqishme që të shtym përpara. Në dashuri, zemra dridhet me ritmin e ëmbël të sinqeritetit. Është koha për të ndarë ndjenjat që ke mbajtur brenda. Në punë, intuita juaj është e mprehtë dhe mund të çojë në zgjidhje të zgjuara për sfidat që të paraqiten. Mos hezito të ndash idetë tuaja, pasi do të gjesh mbështetje tek kolegët. Financat janë të qëndrueshme, por i kushto vëmendje detajeve të vogla që mund të përmirësojnë situatën. Meditimi ose një shëtitje në natyrë mund të sjellin qetësi dhe frymëzim. Kujdesu për trupin dhe shpirtin, mund të ndihesh më i balancuar dhe optimist. Dhe mos harro, çdo hap përpara është një fitore e vogël. Demi. Më 3 dhjetor do të ndjeni të mbushur me energji pozitive dhe dëshirë për të arritur më shumë. Në dashuri, qasja e ndjeshme dhe e hapur do të forcojë lidhjet tuaja emocionale. Është koha e duhur për të diskutuar mbi tema të rëndësishme dhe për të ndërtuar besimin. Në punë do të ndjeni një shtys për të përmirësuar aftësitë tuaja dhe për të ndjekur trajnimet që keni menduar prej kohësh. Financat do të kërkojnë kujdes, prandaj bëni një planifikim të detajuar për shpenzimet e ardhshme. Ndërsa dita ecën, gjeni momente për të pushuar dhe për të reflektuar mbi arritjet tuaja. Hapësira për të ndier mirënjohje dhe dashuri do të pasurojë shpirtin tuaj dhe do t'ju bëjë të ndiheni të plotësuar. Binjakët. Një ditë e re sjell mundësi të freskëta dhe energji të bollshme. Në dashuri, përpiqu të tregohesh më i hapur dhe komunikues me partnerin. Një bisedë e thellë mund të sjellë afërsi të reja. Në punë, përqendrohu në detajet dhe mos u ngut në vendime. Mund të ofrohet një projekt i ri që kërkon kujdes, por sjell përfitime afatgjata. Në aspektin financiar, ruaj ekuilibrin mes shpenzimeve dhe kursimeve. Zgjedhjet e mençura sot do të japin fryte nesër. Ndjenja e përgjithshme është pozitive, duke të dhënë besim për të përballuar sfidat. Lejoje mendjen të fluturojë, por ktheje me kujdes në tokë kur është e nevojshme. Një shëtitje e qetë në natyrë do të ndihmojë në qartësimin e mendimeve dhe rifreskimin e shpirtit. Daforia. Dita e sotme sjell një ndjenjë të lehtë qetësie dhe harmonie në zemrën tënde. Në dashuri, është koha e duhur për të dëgjuar me kujdes partnerin dhe për të ndarë mendime të thella. Nëse je beqar, një bisedë e papritur mund të ndesë shkëndija të reja. Në punë, përpjekjet e tua do të vijnë re dhe mund të ofrohet një mundësi e re. Beso tek aftësitë e tua dhe mos hezito të shprehësh idetë kreative. Financat duken të qëndrueshme, por është e rëndësishme të shmangësh shpenzimet e panevojshme. Kujdesu për trupin dhe shpirtin duke gjetur kohë për relaksim. Ndjesia e një fillimi të ri është në ajër, duke të frymëzuar të ndjekësh ëndrat me guxinë dhe vendosmëri. Luani. Ditë e mbushur me energji pozitive që sjell vetbesim dhe gëzim. Në fushën e dashurisë, sot mund të ndjeni më pranë partnerit dhe të vendosni të bëni një hap të rëndësishëm për të ardhmen tuaj së bashku. Nëse jeni vetëm, një takim i papritur mund të ndisë zjarrin e shpresës në zemër. Në punë, përkushtimi juaj do të vlerësohet nga kolegët dhe mund të merrni një ofertë që do t'ju ndihmojë të zhvilloheni më tej. Financat paraqiten të qëndrueshme, por është mirë të shmangni shpenzimet e tepruara. Sot merrni kohë për të reflektuar mbi qëllimet tuaja dhe të dëgjoni intuitën. Momentet të qeta në natyrë mund të sjellin frymëzim dhe qetësi shpirtërore. Besoni tek vetja dhe ndihuni të kompletuar. Virgjëresha. Ditën e sotme, energjitë ju falin një qetësi të veçantë që ju nxit të reflektoni mbi gjërat që kanë vërtet rëndësi për ju. Në dashuri, takimet e vogla dhe kujdesi për detajet do t'ju ndihmojnë të krijoni një lidhje më të thellë me partnerin. Nëse jeni vetëm, një bisedë e thjeshtë mund të shndërrohet në diçka më shumë. Në punë, ndonse detajet janë të rëndësishme, përpiquni të mos e humbni pamjen e përgjithshme. Mbani një sy hapur për mundësi të reja që mund të duken të vogla, por premtuese. Financat janë të qëndrueshme, por është mirë të mendoni për të ardhmen dhe të kurseni pak më shumë. Shpirtërisht, ndjeni një ndjesi të veçantë të harmonisë që ju mban të qetë dhe të përqendruar. Peshorja. Ndjenja e baraspeshës do të jetë sot një mik i ngushtë. Në marrëdhëniet personale, një bisedë e sinqertë mund të hap horizonte të reja dashurie. Kujdesuni për emocionet e partnerit dhe mos harroni të dëgjoni me zemër. Në punë, do të ndjeni të frymëzuar dhe të aftë për të realizuar detyrat me përpikëri. Mos hezitoni të shfaqni idetë tuaja, pasi ato mund të sjellin vlerë të madhe. Financat janë në një fazë të qëndrueshme, por është një moment i mirë për të rishikuar buxhetin dhe për të planifikuar investimet e ardhshme. Kujdesuni për shëndetin tuaj emocional, merrni kohë për reflektim dhe relaks. Lërini ëndrat që ju udhëheqin drejt qëllimeve tuaja më të thella. Kjo është dita për të lulëzuar. Akrepi. Në këtë ditë, universi të fton të qëndrosh i hapur ndaj surprizave që mund të sjellë.
Energjia e sotme ofron mundësi të reja në aspektin profesional. Nëse ke ndonjë projekt në mendje, tani është koha ideale për ta nisur. Në dashuri, momentet e vogla intime do të kenë një ndikim të madh, ndaj kushto kohë për të dëgjuar partnerin tënd. Financat mund të kërkojnë pak kujdes, por me planifikim të mirë, gjithçka do të jetë në rregull. Mos harro të kujdesesh për veten, qetësia dhe relaksimi janë thelbësor për mirëqenien tënde. Gëzohu me momente të vogla dhe dëgjoje zemrën tënde. Sot është dita për të ndjekur intuitën dhe për të ndjerë ritmin e jetës. Shigjetari. Sot, ndjenjat e tua do të shprehen me një energji të veçantë. Në punë, është koha të drejtosh vëmendjen te projektet që ke lënë pas dore. Krijimtaria jote do të vlerësohet nga kolegët dhe mund të sjellë mundësi të reja. Financat janë në një stad të qëndrueshëm, por mos u tund nga blerjet e paqarta. Kujdesu për ekuilibrin mes shpenzimeve dhe të ardhurave. Në dashuri, një bisedë e sinqertë me partnerin do të forcojë lidhjen tuaj. Nëse je beqar, një takim i papritur mund të ndesë ndjenja të forta. Në aspektin shpirtëror, marrëdhënia me natyrën do të sjellë qetësi dhe harmoni. Merr kohë për një shëtitje të gjatë dhe dëgjo zemrën tënde. Sot është dita për të qëndruar në momentin e tashëm. Briciopi. Dita e sotme mbart me vete një ndjenjë të veçantë mirëqenie, e cila do të mbështesë planet tuaja personale. Gjeni kohë për të reflektuar mbi qëllimet e jetës, pasi yjet ju ndihmojnë të ndriçoni rrugën tuaj. Në dashuri, hapni zemrën tuaj me kujdes dhe ndershmëri. Partneri juaj do të vlerësojë çdo përpjekje për të ndarë momente të veçanta. Në punë, mos hezitoni të shprehni mendimet tuaja, idetë tuaja do të vijnë re nga të tjerët. Në financa, përqendrohuni te kursimet dhe shmangni shpenzimet e tepërta momentalisht. Kujdesuni për veten duke praktikuar qetësi dhe relaksim. Tregohuni të ndjeshëm ndaj ndjenjave të brendshme, ato janë çelësi për të krijuar një jetë më të lumtur dhe të ekuilibruar. Besoni në rrjedhën e natyrshme të gjërave. Ujori. Sot, ndjesitë tuaja do të jenë të thella dhe të sinqerta. Në dashuri, kushtoni vëmendje detajeve të vogla që shpesh anashkalohen. Një gjest i thjeshtë mund të ndriçojë zemrën e partnerit. Në punë, mos keni frikë të merrni hapa të guximshëm. Energjia juaj krijuese është në kulm dhe mund të sjellë përfitime të mëdha. Financat do të kërkojnë kujdes, prandaj shmangni shpenzimet e tepruara. Një plan i qartë sot do t'ju ndihmojë të qëndroni në rrugën e duhur. Kufizoni stresin duke gjetur momentet tuaja të qeta, ndoshta me një libër të mirë apo një ecje të shkurtër në natyrë. Merrni frym thellë dhe mos lini që shqetësimet e vogla t'ju trumbullosin mendjen. Kujdesuni për veten dhe për ata që doni. Peshqit. Dita nis me një ndjesi të ëmbël dhe një dëshirë për të qëndruar në botën e ëndrave. Jeni të hapur ndaj mundësive që vinë në punë, pasi një ide e re mund të sjellë përfitime të mëdha. Në dashuri, flisni nga zemra dhe mos keni frikë të shprehni ndjenjat tuaja. Një bisedë e sinqertë mund të forcojë lidhjen tuaj dhe të sjellë një ndjenjë të re të afërsisë. Pavarësisht nga tundimi për të shpenzuar, është e mençur të ruani kursimet për të ardhmen. Sot është një ditë e mirë për të reflektuar mbi ëndrat dhe qëllimet tuaja, duke marrë pak kohë për të relaksuar me muzikë ose një libër të mirë. Besoni në rrugëtimin tuaj dhe universi do të jetë në anën tuaj.